Qëndrimet e Tiranës gjatë 24 orëve të fundit për reformën zgjedhore mund të shërbejnë në teoritë politike si një përmbledhje e manualit Rilindas për krizë dhe konflikt. Një ditë më parë, kur duket se këshilli politik i reformës zgjedhore me konsensusin e opozitës dhe presionin ndërkombëtar ndaj qeverisë, po arrinte një produkt, deri në momentin kur Edi Rama holli në erë çdo gjë. Kryeministri deklaroi se kishte dy kushte, nga të cilat nuk kishte dorë dhe as kishte ndërmend të pyeste opozitën. Kushti i parë i Ramës, komisionet zgjedhore të jenë nga shoqëria civile, më saktë nga radhët e rilindjes. Kushti i dytë, komisioni zgjedhor që do të shqyrtojë ankesat të jetë nga gjyqtarë që kanë dalë nga vetingu, pra, realisht nga ata që kanë kaluar vetë nga kryeministria me anë të vetingut. Kërkesat në dukje janë aq të pafajshme sa kushdo që u del kundër duket sikur bën mëkat ndaj shtetit të së drejtës. Por ky është rrengu kryesor i Edi Ramës. Komisioner votash nga shoqëria civile nuk ka pasur ndonjëherë dhe as nuk mund të ketë në Shqipëri. Arsyeja është e thjeshtë, në këtë vend shoqatat marrin fonde direkte ose indirekte nga qeveria. Mësuesit, mjekët dhe të gjithë të tjerët marrin rrogën po nga qeveria, dhe është e pamundur që këta njerëz të jenë garant të votave të qytetarëve dhe të opozitës. Me gjithë respektin për çdo nën punës të këtij shteti, shoqëria civile dhe administrata shtetërore sot u ngjan bashkimeve profesionale të kohës së komunizmit që jetojnë edhe me direktivat e partisë. Kushti i dytë i Edi Ramës, që nuk ua ka thënë as OSBE-s dhe as ndonjë ndërkombëtari, është ai i kolegjit zgjedhor me juristë dalë nga vetingu. Kjo kërkesë, që duket reformiste, në praktik do të thotë votoni dhe numëroni si të doni, e në fund, mandatet e deputetit do i shqyrtojnë juristë si Ardian Dvorani dhe të tjerë, të cilët vërtet e kanë kaluar vetingun, por të ardhmen dhe karrierën e kanë peng në Partinë Socialiste. Nëse dy kërkesat e Edi Ramës merren seriozisht, çfarë do lloj gjëje që të ndryshojë në kodin zgjedhor, nuk ka asnjë pikë vlere. Votat do i numërojnë njerëzit e administratës dhe nëse ke ankesa, do përfundosh në duart e ndonjë gjyqtari që ka dalë pastër nga vetingu vetëm duke u bërë pis me ngjyrën e rilindjes dhe që merr urdhër nga kryeministria. Edi Rama e di që këto kërkesa mund të zbatohen në Shqipëri edhe pas 50 vitesh dhe jo në mizerin politike që po jetojnë sot shqiptarët. Megjithatë, kryeministrit nuk interesojnë sot zgjedhjet. Më shumë se kur, sot, Edi Ramës i duhet konflikti, kriza dhe bojkoti opozitës për reformën zgjedhore dhe kapje në tavolin e zgjedhjeve të ardhshme. Pasi hedh në erë konsensusin parimor me opozitën reale, Rama do të dalë në krah të ndonjë ambasadori që bën sikur nuk kupton asgjë se çfarë po ndodh këtu dhe do të thotë se opozita nuk do as reformë dhe as zgjedhje. Në fund të kodin zgjedhor, e miraton si çdo ai bashkë me Rudin Ajdarin, që la Amerikën vetëm për të dhënë fund halleve të shqiptarve me zgjedhjet. Nëse opozita do të kishte vijuar e qetë agjendën e reformës zgjedhore dhe nuk do të reagonte ndaj Edi Ramës, dy kushtet e kryeministrit do të dilnin si muri pa kapërcyeshëm në momentin final. Reagimi në blok i Partisë Demokratike dhe LSI-s, refuzimi futjes në agjendë të këtyre pikave dhe kërcënimi politik kundër skenarit të kryeministrit dha rezultat. Opozita lajmëroi dje në mesditë më njëherë thirrjen e popullit në skem para kryeministrisë. Dhe këtë herë, populli nuk fal më, nuk do t'ia di më as për gaz helmues, sepse jeta i është helmuar për ditë nga papunësia dhe mungesa e së ardhmes për familjen. Më në fund, Damian Gjiknuri u detyrua të thotë disa herë se propozimet e kryeministrit nuk janë më në agjendë dhe pranoi tërheqjen. Edi Rama u ndodh përballë faktit të kryer se po sabatonte reformën. Por dhe kërcënimit se loja e tij do të sillte valën e pandalshme të protestave, këtë herë pa kthim dhe pas një shans për negociata. Nëse plasin protestat këtë vit, nuk ka zot që i ndal. As Lulzim Basha nuk ka më fuqi mbi popullin e revoltuar, ti thotë mos dishni. Ndaj Edi Rama bëri mirë që u kthjellua dhe u tërhoq. Por opozita, të jetë vigjilente se prapë rilindja, diçka të poshtër do të jetë duke gatuar.